Unë do të bëj një paralelizëm. Edhe Azem Hajdarin e ka vrar një skuadrë pushkatarësh që ishin të veshur me pushtet dhe me roba të policisë. Familia Hajdari dhe Partia Demokratike shkojnë çdo vit me 12 shtator dhe ven tufa me lule tek busi i Azem Hajdarit. Të njëjtën gjë bëni dhe familjet e katër dëshmorëve që kanë rënë në bulevardin dëshmorët e Komit për shkak të mos funksionimit shtetit, po më shumë për shkak të talljes që bën politika. Jo. Dhe këtë t'i jesh i bindur sepse kryeministri i Shqipërisë dhe ministri i Brendshëm aktual prej 11 vitesh nuk janë investuar për 21 janarin, po janë investuar për 144 metra tokë. Në këtë pikpamje, unë po të them, nëse kryeministri i Shqipërisë do ta kishte seriozisht, nuk e ka penguar gjykata e Strasburgut, por e ka penguar ajo që don ta përdori politikisht vrasjen e fëmijëve tuaj. Ta dëgjojmë pak zotin Nikas, është në Skype dhe ka dhe më vështirësi se ne këtu.